Banorët e përmbytur të zonës së Livadeve janë shprehur të revoltuar për diferencimin që i është bërë në grevën e orisë, para pak kohësh në të cilën nuk u lejuan shumë gjëra duke i detyruar të dalin nga greva, dhe këtë e krahasojnë me protestën e opozitës përpara kryeministrisë, e cila vazhdon të zhvillohet edhe pse pa leje të përkatëse. Para pak kohësh me 8 burra ngujohen grevën e orisë gjojat e prefektura e këshilli qarkut ku ka kene djeshmja dhe sotmja, aty ku vun rrëth 700 forca policiet, mi këshyrjet grevës, as nuk ne lejunen batanin të dhe mgry, as kërvatin për të ashtrin, kurse sët në Tiran, ashtë protest partijake, ku leju boja, mërëna 4 rosh, ku leju e protesta. Po as kush më tepër se na gratë nuk e kena përjetu për mytjen, me fmin kra, ty brell konviktesh, ty shku spitalesh, ty na thonë edhe shteti, ilaqet bleni jashtë. Edhe ne në advenusën, si për shdo ditë dhe dalim në grevë, dhe i si të fitojmë drejten tonë. Kam po të merë, kena po e metrë gjithësuj, për mytje, në për shpia, fëmija të dalë, në ka kërkujmë dhe më shpërblimin, nuk jena politikë. Na, me një fjallë të pamë nërë dëvonit, kena pas një besë dhe një nore si jep robi për robin. Nuk kena punë për gjokë, na kena punë vetëm si të na japën lëgujtimin si na të konë. Banorët e zonës së përmbytur rikonfirmojnë se në rast se nuk marrin dëm shpërblimet e viteve 2010-2011, atëherë do të bojkotojnë zgjedhjet. Për bojkotimin e zgjedhjes, inshallah ta dinë edhe vetë se ata janë të bojkotuar me të marrume. Në Shkodër do të votojnë deputeti deputetin, do të votojnë partia partinë. Këtu do të ishin 200 vet. Kan frikë dalin. Në që si zbahet asë një formë një mos, atëherë edhe unë ma timen që kam forcën time, familjore, i bëgujtej. Protestet e banorëve të zonave të përmbytura do të vjojnë sërish derisa të marrin dëm shpërblimet e përmbytjeve të 2010-2011.